Dejnë e 15 shkurtit, sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken do të vizitoj për e të parë Shqiprin. A i do të qëndroj 8 orë në vendin ton, ku do të takohet me kryeministrin e Shqipris, Edi Rama, me të cilin do të ketë dhe një konferencë për shtyp. Do të takohet po ashtu me presidentin e Republikës dhe me 100 të rinë tek piramida e Tiranës. Në këtë vizit të parë, ai do të shoqërohet nga ish ambasadori amerikane, Yuri Kim, ndërsa nuk ka të programuar asnjë takim me përfaqësuesit e drejtësisë dhe opozitës. Me sloganin "Mirë se vjen Zoti Blinken" dhe flamuj amerikan në bulevardin Dëshmorët e Kombit, Tirana po pret mbërritjen e sekretarit amerikan të shtetit. Agjendën e tij zyrtare e zbuloi ish ambasadori amerikane në Tiranë, aktualisht zëvendës ndihmës e sekretarit për çështjet evropiane dhe euroaziatike në Departamentin Amerikan të Shtetit Yuri Kim, e cila në një telekonferencë në Myni tha se kryefjale Blinkenit do të jetë e ardhmja e Shqipërisë dhe konfirmimi i bashkëpunimit me qeverinë aktuale. Ne do të nisemi nesër për një udhëtim me dy ndalesa në Europë. Ndalesa e parë do të jetë në thelb një ndalesë ditore në Shqipëri që do të zgjasen nga ora 11 deri rreth orës 19 ose 20 të mbrëmjes, dhe kjo është me të vërtetë një ndalesë që do të fokusohet tek e ardhmja e Shqipërisë, e ardhmja e Ballkanit Perëndimor. Të gjitha këto vizita vijnë teksa po fillojnë 100 vitet e dyta të marrëdhënieve SBA-Shqipëri. Vjen në një kohë kur ne duam të shkojmë dhe të falenderojmë kryeministrin Rama dhe Shqipërinë që ishin bashkëmbajtësit tan në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Ata janë tani në Këshillin e të Drejtave të Njerëzit. Ne duam të theksojmë bashkëpunimin e madh që kemi me Shqipërinë. Duam t'i falenderojmë ata që kanë qenë pritës kryesorë afganëve në nevojë, me shqiptarët që vazhdojnë traditën e tyre historike për të strehuar ata që janë në vështirësi. Një mesazh të qartë e dha edhe vetë zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller, i cili në konferencën me gazetarët tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e konsiderojnë Shqipërinë një partner kyç të stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Sekretari Blinken do të niset nesër për të udhëtuar drejt Tiranës së Shqipërisë dhe Myniut të Gjermanisë. Ky do të jetë udhëtimi i parë i sekretarit në Shqipëri dhe gjatë qëndrimit atje, ai do të riafirmoj fuqinë e marrëdhënieve të Shteteve të Bashkuara me Shqipërinë. Shqipëria ka qenë një zë i fortë në mbështetje të mbrojtjes së Ukrainës, të sovranitetit dhe lirisë së saj kundër agresionit brutal të Rusisë. Shqipëria ishte udhëheqëse parimore gjatë mandatit të saj në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe si kryetare e OSBE për vitin 2020 dhe është një partner kyç për stabilitetin dhe përparimin në Ballkanin Perëndimor. We have made clear that we think... Për te orari të kufizuar që do të qëndroj Blinkeni në Shqipëri, vetëm 8 orë, si dhe 3 takimeve që do të mbahen për gjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit, bie në sy shmangja që i bën Blinkeni opozitës, në një kohë kur kujtojmë se ishte ky sekretar amerikan që firmosi shpaldje non grata të ish kryeministrit Berisha, që solli më pas dinamikat e reja në Partinë Demokratike me përçarjen 2 vjeçare që as sot nuk po zgjidhet.